Opozita e bashkuar shumë shpejt do të njohë të gjithë qytetarët shqiptar me agendën e protestave deri në rrëzimin e qeverisë aktuale. Kryetari i Partisë Ligjë dhe Drejtësisë Spartak Ngjela rikonfirmoi qëndrimin e aleatëve të majt për transparencën e zgjedhjeve të qershorit. Ngjela akuzoi qeverinë Berisha për korrupsion dhe nënvizoi se opozita e bashkuar do të vijojë me protesta deri në rrëzimin e saj. Propozimin për ecurinë e Komisionit të Hetimit Parlamentar e ka bërë kryetari i Partisë Socialiste me 38 firma, i cili konsiston në këtë kërkesë, të cilën detyrohemi ta rikonfirmojmë. Nuk merremi fare me fletët, me kutitë e fletëve të votimit. Hetimi do përqendrohet vetëm te kutitë e materialeve të votimit, në të cilat është e mbyllur i gjithë manipulimi zgjedhor i zgjedhjeve të 2019. Përfaqësuesi i opozitës së bashkuar Spartak Ngjela ju referua edhe raportit të Bashkimit Evropian për statusin e vendit kandidat, ku sipas tij kryeministri është fajtori kryesor i këtij refuzimi, duke shtuar se pas marrjes së këtij vendimi Berisha duhet të jepte dorëheqjen.